Чакам да учим бърбашконът. Кушти? Да. Да се опачем на шази? Да. Стамба? А, дуа. Две милион. Са флори. Еге мед. Катре гусър. Браво. Ай, че ти допой да ги сърште на Белгит, шка да. Флор, шакер. Кя ще? Пър, ishte një shans ja dha Gloria më. A që si ishte Gloria? Po do ta pëtë Gloria nuk është mirë, është pa të rezi Gloria. Se dhim, se dhim që ndërë të njësë. Ti eshtë ty, ti përfitove në një mundësi që se kështë. Po flasim. Mesi, mund të bëhe së pas zita. Shumë. Në zita? Jo, pa kam më pak. Përgjësisht, kam më pak që më shumë pak. Gjithë kohë e kam? Pa. 4-250 gram. Të të madhe në unë, Shori. Të madhe në aty. Pa. Ja të shohim dhe shisit që dhe bëjmë e këta. Po mazën do ja heqim? Po, po, nëse heqim, po, me dash me heqim mazën do të me lënë me... Me asho me... Me lënë një qikë të të të. Ja, për mazën pa i marim për fillojmë ditë të tjera. A i që doja të thoja që mos pak e shkupte. E lej, ma shu si qështë. Nuk të shkupte. Ju dha mundësia dikuj nga dembelizmi, nga pagjumësia, nga tjera të mëra. Ti këtë mundësi e shfrytëzove, se ti mund të është që jo do flesë, më ke thamë, së është turni. E shfrytëzove për të regu që në çdo moment je gati të bësh gjithçka. Ne kemi thënë për kërkosh, në çdo moment. Orë vla, nuk ka mundësi me e thënë, punë është do të me e pa. Shumë mirë që... Mund të temu një gjithë dhe një amizot, një amizot, po kërkem punë për të bërë. Po, dhe ashtu është në kërkem. Si shtu ti, një amizot, një amizot, një amizot. Dhe nuk e të... Do gaboj që ti? Po, përëm. Dhe gaboj shumë, po shumë lejtë, në faktë, më thëmë lejtën. Po, ku gaboj së më vinire, kur së gaboj, më thoni që ke gabu. Po, dhe ti se prena në kur? Më shumë i kërë, më lumët. Në shbë më rakë? Nga, thash me beta. Tu ndërkujsh në tu, që të uferë. Në të uferë. Elba në të të se, Elba në të e kemë përgjua për sëzotin. Edhe djatit bët të dyja vendurin. Po po, do më rakë. Po po, që të zërë, me të më rakë. Po për sëzotin bët bët, po djatit bët me gisht. Shko me këto peshi të ri. Djatit bët me gisht, shumë. Për zotëm. Shumë i me të peshit e vinë që kanë ardhur edhe... Ne bëjmë o Flori! Po në lërë o Flori... Në lërë! Ne do të bëjmë shkiret mu... Fakti që zdo në një mështë nuk kemi të gjurëm, e dim që e bënë mirë atë pjesën edhe zdo të bështë, se nuk do të ti mësosh tjerë të bëjmë mirë. Qa të me unë? Qa të themë? Si që shumë? Nuk bën kryefermeri me gishtë edhe të puthi që mjesëm. Pa mama. Ka e dhe status i kryefermeri. Dakord. Mi e për të presin kur të mbarosht... Po të ka përshtimi që do vazhdoj se ke përpunin që du të vazhdojsh në lërë. Po, du të vazhdojsh në lërë që ratë, mos në saq më mirë është për një tjerë të. Unë, dhe e të në në. Në të timin, sa dojsh e tjerë, dhe e shprapë sigur. Ja. Po, jo, more. Yes, man. Dua unë, më spërdoj? Do të këti formë që të më zjedhim. Po dohet një formë që të zjedhë, gjithë prapë në formën e një do të zjedhë. Në qofë se më zjedhë në ndonjë lojë forme, po, vetë me dëshirë... Po pse, situata ka ndëshuar, është më për mirë. Por, të prendojmë. Më interesonë në situatë mirë. Pa, oke. Të prejime? Pa. Rëti Valerë, pëse përme kërë? E, Halë me të ashoj, halë me të ashoj. Vinë, të regoj që ati të bëjë dhe pasaj. Halë kur të ashoj, halë kur të ashoj. Pobre? E, Rushi, ato dy ansore të nxeres... Për një gjë. Valer, është, ato dy ansore të nxeres, vërja se përvlonë. Ok, po. Ike aty. A, aty, bravo. Se disa digin ato, vërja ansore. Qa lodhje ishte ajo e lopës? Shumë. Nuk e ti. Të fort janë atë që bëjnë që të ditë. E, po ku të pshatit të shumë janë. Po, mirë një, po të kesh dy lopë. Ua. Dhi dhe delet... Hala ime, se jeton pshat, ka pas dy lopë.
Pastaj e hoqin njërën dhe mbajti vetëm një. Ne kupton çdo thotë mjetë çdo mjet? Çdo darkë? Çdo mjet vetëm, se vetëm ajo i bën të punë, i bën punën. Po të detyrohesh ta marrësh pastaj ta çosh në pazar ta shesësh. I ka të gjitha, ka dhe pula, ka pas edhe dhe. Sa gjunat i themin edhe e mban shtrenjt. Po po. Gjunaf. A dhe me ablet 3000 lek. E kupton çeshin njerëz? Po ne të dyja? Faleminderit. Ndërkohë pjesa më zgjënjese është kur a marrin si falas krejt, gjën që kanë bërë super mund. Ndërkohë që nëse do kishin nevojë ta blejnë, e marrin me çmim dy fish. Dhe fiks. Ne prek. Ja, mos po shkon. Bravo, bush. Si s'ke gjetë kamion e plek breshk, ke gjetë, merë dhe cilët, ndimojnë cilët është breshkën? Ku është? Po është do shumë pistë. Po laje, pastrojnë. A thu, a bënë mi hedhuj? Cilët dhe dalim tuk e bache. Më tjaja shguatë, nësë është problem. Valja e shive qushin. Po po. Që se ka shumë bach, pastrojnë me gurë, gjuj me gurë nga sipër dhe shformojnë bach. Jo, jo, jo. Që a thu, më? Se më? Që direksion është i jetë? Wow, sure. Ah.